Menaxhimi me mbeturina do të bëhet përmes 7 deponive rajonale që planifikohet të ndërtohen në Maqedoni. Nuk bëhet fjalë për deponi të thjeshta, por për qendra rajonale ku do të bëhet selektimi dhe përpunimi i mbetjeve. Një pjesë e tyre do të kompostohet, kurse një pjesë do të riciklohet. Vetëm 20 deri në 25% e mbetjes do të përfundojë në deponi, tregon Ana Maznevska, udhëheqëse e sektorit për menaxhim me mbeturina në Ministrinë e Mjedisit. Për planin rajonal lindor dhe veri lindor është parapar të ndërtohet në komunën Shën Nikol. Plani rajonal i Shkupit të mbetet në Drisla, të cilën do të përdorin komunat që janë nën qytetin e Shkupit. Në planin rajonal jug perëndimor është në komunën edhe Bërcës. Në Pelagoni është në komunën Novaci. Në rajonin e Vardarit është në komunën Rosoman. Në Polok është në Rusino. Por deri ku është procesi ndërtimit të këtyre deponive rajonale? Për rajonin e Shkupit tashmë ka marrëveshje për partneritet publiko-privat. Ndërkaq, për deponi në Shën Nikol dhe Polog, qeveria ka siguruar mjete përmes fondeve IPA dhe qeverisë zvicerane. Maznevska thot se dokumentacioni është përgatitur dhe se po bëhet e zgjedhja e operatorëve që do të ndërtojnë deponitë. Pasi të ndërtohen, ato do të ulje në menaxhim komunave përkatëse përmes një ndërmarrje publike të përbashkët ndërrajonale. Këtë fat nuk do ta kenë 4 deponi të tjera. Në mbeten 4 rajone, a i jug lindor, jug perëndimor, i Pelagonis dhe i Vardarit. Për këto është të sjell vendim të jepen me koncesion, do me thënë të bëhet zgjedje koncesionerit që do të ndërtoj dhe do të operoj me këto sisteme në 30 vitet e arqme. Shpalja për koncesion pritet të bëhet deri në fund të vitit. Ndonë se janë bërë studime dhe parashiet që deponitë jenë mirë të izoluara që të mos e ndotin ambientin, prapse prap ka skepticizëm për to. Simptomatike paraqitet gjendja në komunën Rosoman dhe Debërc. Reagimet vijnë nga banorët e zonës, të cilët nuk dëshirojnë deponi në vendin ku jetojnë, kjo për shkak të përvojës së keqe me to. Kryetari i komunës Rosoman, Branko Janev, përmes telefonit na tha se ai nuk është kundër ndërtimit të deponisë rajonale, por shtoi se do të bëhet debat publik që të dëgjohet mendimi i qytetarëve, të cilët sipas tij nuk janë të informuar sa duhet rreth deponisë. Problemi është se qytetarët nuk kanë qenë të informuar mjaftueshëm se në Rosoman do të ndërtohet deponi rajonale. Ne duam t'i informojmë qytetarët që të dinë se ç'lloj deponie, cilat janë anët pozitive dhe eventualisht cilat janë anët negative. Janev na tha se debati publik me shumë gjasa do të bëhet në fund të verës, ndërsa më pas këshilli komunal do të vendosë që t'ja kaloj kompetenca qeverisë. Nga ana tjetër, kryetari i Debërcës, Zoran Ogaçeski, ankohet se nuk janë zbatuar kriteret ekologjike në procedurën për zgjedhjen e lokacionit për deponinë. Ai gjithashtu shtoi se për lokacionin e caktuar qytetarët e Debërcës janë shprehur kundër përmes një referendumi të bërë bashkë me zgjedhjet lokale. Zgjidhja për ndërtimin e një deponie të këtill duhet të gjendet jashtë liçenit të Ohrit, gjë që duhet ta kemi parasysh sepse bëhet fjalë për liçenin e Ohrit, i cili është trashëgimia jonë e mbrojtur botërore. Kapaciteti dhe vlera e ndërtimit të deponive varet nga madhësia e rajonit dhe numri i popullsisë. Vetëm ndërtimi dhe vendosja e sistemit të një deponie të vogël kushton 26 milion euro, ndërsa më e madhja 36 milion euro. Gjithashtu parashihet sistemi me 2 kontenier ku qytetarët do t'i hedhin mbeturinat. Me këtë do të bëhet më e lehtë selektimi për riciklim. Pritet që të përfitohet gaz përmes proceseve mekanike biologjike që do të kryhen në këto deponi rajonale.